أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجد مشيخ من مشروسك. Falenderimet i takojmë vetëm Allahut, fuqiplot, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnikë, mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasën rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, ashtu sikur se transmetohet nga i dashmiun sallallahu alayhi wasallam, سقطت لا يتمنين أحدكم الموت لضر أصابه، فإن كان لابد فاعلا فليقل اللهم احيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني ما علمت الوفاة خيرا لي. إذا شميون صلى الله عليه وسلم من يكشير جاء يبمات التدين لندوشتا robi për shkak të sprovës dhe sikletit mund të arrijë deri në gradë. Thotë i dashmiun sallallahu alaihi wasallam, mos ta kërkojë ndonjëri prej jush dekjen për shkak të ndonjë sprove që e ka kapur, për shkak të ndonjë smundimi. Pra, e dalon momentin që më kërku vdekje. Fe in kana la budda khairan, në qoftë se është i detyruar me bo, ka arritë një pikë ku nuk ba ma, atëherë çfarë thotë i dashmiun sallallahu alejhi wasallam, pra i sugjeron një zgjidhje më të mirë. Thotë, le t'i bëj dua Allahu subhanahu wa taala, sepse robi në mendjen e tij nuk ka mundësi dhe nuk e din se ku është më e mira për te. Prandaj thotë, le t'i lutet Allahu subhanahu wa taala duke thonë Allahumma ahjini ma kanet il hajatu khajran li. O Zot, me jep jetë në mu, në qoftë se jeta është me mirë për mu. Wa te wafeni ma kanet il wafatu khajran li, dhe ma merë shpirtin nëse vdekja është me mirë për mu. Robi nuk e di, dhe sidomos besimtari, vëllezër të dashur, kur robi vdes mbyllen punët, mbyllet regjistri, nuk ka më vend për të shkruar punë të tjera. Pra në ndoshta ky rob me durimin e tij Allahu subhanahu wa taala i fal gjunahet. Ndoshta është gjunahçar i madh dhe në jetën e tij me ditët në vazhdim ndoshta mund bojtohet dhe të ndohet tek Allahu subhanahu wa taala. Prandaj ne nuk e dim se po i kemi më të mirë për ne. Prandaj ne i lutemi Allahu subhanahu wa taala, nëse dikushi është sprovu ose ka një smundje të madhe, një smundje të rëndë, edhe i gjeshëm njerëz më mirë poshtokës se sa mbi tokë. Do të na vinë edhe disa hadithe të tjera në vijim ku tregohet mirësia dhe shpërblimi që ka sikleti që heq robi në jetën e tij. Nga nëna e besimtarëve Aisha radhiyallahu ta'ala anha, transmetohet se dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men ahabba liqa Allah, ahabba Allah liqa'a." Ai i cili e do takimin me Allahun fuqiplot, e do Allahu takimin me te. Dhe e pyet nëna e besimtarëve, se mos është vallë kjo çështja e vdekjes, se çdo kush e urren vdekjen. Mirpo në momentet që vjen engjëlli më i madh shpirtin e robit, atëherë i hiqen atij perdet dhe shikon çfarë nuk ka pas pamë më përpara.
nëse ka qenë punë mirë, atëherë zemra ti qetësohet, zemra ti prehet, ashtu si kurse dhe në jetën e përditshme, nëse dikushi të pret me busqeshje, atëherë ti qetësohet zemra, edhe ndihur një busqeshje. Prandaj edhe më e parta gjë për besimtarin, është me i dhuruar vllajt vet një busqeshje. Si thot i dashnion sallallahu alaihi wasallam, të besumuke, ala wajdi akhike sadaka. Ti japësh një busqeshje vllajt tënd të konsiderohet si sadaka. Pra ka vlerë madhe. Pra robi qetësohet kur i sheh me lajket, ata që kanë hapur i marr shpirtin, i sheh në formën më të bukur. Dhe në këto momente robi e don takimin me Allahun fuqiplot. Mirë po, dhe Zoti në mandin e vetë në rrujë nga kjo gjendje, a i cili ka qenë kur keq, do t'i vinë me lajë i këtë një marë shpirtin në një formë të keqe, në një formë të egrë, dhe në këto momente shpirti përhapet në për trup dhe si kurse në disa hadithe të rëgën profetit sallallahu alaihi wasallam, ashtu si kurse hiqet leshi, kur pastrojnë leshin që janë ato me dhomza, që e pastrojnë e bëjnë fije me kran, ato dera një ashtu, si kurse jetu këtë afeqin leshin për e dy në kranëve, ashtu të hiqet edhe të shpirti për i trupit. Ashtu të hiqet edhe shpirti për i trupit. Noshta në aparencë, robi nuk shikon gjë, por se vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala e din se çfarë dhimbje. Edhe të regohet nga Umeri radiallahu anë, si kurse të regon Imam Dhahebiu në librin e tij Sir A'lamu an-Nubala, kur të regon historinë dhe biografinë e njerëzve të çmuar të fesë dhe të dalluar, thot Umeri radiallahu anë, thot, më duket si kur shpirti është udhën nga jetim që bënën, aq si klet të madhë ka. Dhe në këto momente, ai e urren takimin me Allahun, sepse e din se çfarë punë të keqe ka bërë, edhe e urren Allahu takimin me te, dhe lusim Allahun që të na ruaj neve nga kjo gjendje. Dhe në një hadith të sakra i dërguar nga Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë: "Ela la yamutanna ahadun minkum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah." Mos ta gjej vdekjen në njërin prej jush vetëm se duke menu mirë për Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe Zoti me mandin e vet është tek mendimi i mirë i robit për te. Pra, robi në këto momente ka nevojë të japi vetes tij një shpresë sa më shumë. Ketë mundësi që të thotë edhe i herë la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ta di robi se Allahu subhanahu wa ta'ala është mëshirshëm, o i gjithë mëshirshëm. Deri në graca që edhe shejtani ditë në kiametit ka për të ngrejtë kokën, se mos e kap mëshira Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj, qëpar i duhet robit në këto momente, në ato momente cikleqme, vetëm se të mendoj mirë për Allahu subhanahu wa ta'ala. Lezën të dashur, thamë, se do të tregojnë dhe disa hadite për mjërësin që ka smulliku. Për mjërësin që ka smulliku. Është diqka habiqme, dhe si kur se thot i dashmion sallallahu aleyhi wasallam në një hadit të sakë, ajëbën li emri mu'min. Është diqka e qudiqme puna e besimtarit. Puna e kujt? E besimtarit, a i që e ditë zemrën e ti ma Allah në fuqiplot. In nëmëra hu kulla hu lehu khajrë. Çdo çështje, çdo punë e tij është e mirë, është hajër, është bereqet, është mirësi për Allahun subhanahu wa ta'ala. In asabathu sarra shakara fa kana khayran lahu. Nëse Allahu subhanahu wa ta'ala i jep atij mirësi, i jep atij begati, e falenderon Allahun subhanahu wa ta'ala dhe kjo është mirësi për te. Çështje e çuditshme. Ti jep Zoti mirësi. Ka dhonë Zoti shnet, ka dhonë Zoti fmi, ka dhonë Zoti i smunje të shërushme. Falendero Allah subhanahu wa ta'ala se dikush tjetër dërgjet edhe pret momente vdekje. Ka dhonë Allah subhanahu wa ta'ala goca, s'ke quna, po falendero Zotën se dikush tjetër rritë të pret. Dërmë dërë spitali me pas fmi edhe s'ka.
Falenderoj Allahu subhanahu wa ta'ala. Falenderoj Zotin që i ke saklom, i ke mirë, qëndechëm. Falenderoj Allahu. Ka dhonë mirësi. Mirësia nuk është vetëm ke neku. Mirësia është ke fëmia, është ke shneti, është ke shtëpia. Mirësi në Allahu janë shumëta. Nuk duhet që robi ti kufizoj në një çështje edhe në një tjetër. Ka bo Allahu subhanahu wa ta'ala që ti falesh. Falenderoj Allahu subhanahu wa ta'ala sa është mirësi e madhe ta njofësh Zotin dhe ti përulesh atij. Pra, në qovë se Allahu subhanahu wa ta'ala i jep mirësi Zotit, edhe gjithë jeta jonë është mirësi, edhe jena të mangët në falenderim, atëherë na duhet që ta falenderojmë Allahu subhanahu wa ta'ala. Po, nuk është e çuditshme këtu vëllezër dashur. E çuditshme është në plotësimin e hadithit. Është çështje e çuditshme puna e besimtarit sepse çdo çështje e tij është hajër, është mirësi. E para, kur ka mirësi falenderon. E dyta, in asabathu darra sabara fa kana khayran lah. Nëse atë rob e kap një keqje, një siklet, një sprov, bën durim. Edhe kjo është më e mirë për te. Duron, ka mirësi falenderon. Ka vështirësi e siklet duron, edhe kjo është më e mirë për besimtarin. Pra thot, elhamdulillah që Zoti ma dha këtë gjë dhe shpreson faljen e gjunaheve. Çdo njeri prej nesh është gjunaqtar. Mirë pa Allahu subhanahu wa taala, ashtu sikurse ka bërë për ibadeteve. Shkaqe që të falen gjunahet, ashtu ka po dhe prej sprovave, gjëra me të cilat i falen gjunahet robit ti. Dhe thot profeti sallallahu alaihi wasallam, sikur se transmetohet nga sahabiu i nderuar, Ebu Hurera radhiyallahu anhu, thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, ma yusibu al-muslima min nasabin, wala wasabin, wala hammin, wala huznin, wala adhan, wala ghammin, hatta shawkata yushakuha illa kathara Allahu biha min khataya. Hadith për mbledhës vërtetë. Thotë i dashmion sallallahu alaihi wasallam, nuk e ka plot robi besimtari ndonjë smundje ose ndonjë lodhje. O lodhë pas kapit të punë, lodhje, smundje, lodhje, brendje, diçka që e lëndon deri ke ai gjeni që ty në dorë. Jetë unë bladë manafera, tak, që u gjeni, hëll, qalë, doli që në gjakë. Deri ke gjeni që të ngullët, në dorë, ai shpak, sa dhimi e shkak për i gjemë robi me ngullë gorë, në dorë, ha? Deri ke gjeni, qëfar thot i dashmë jo sallallahu alaihi wasallam, illa kefer Allahu bihja në më khataja, vetëm sa Allahu subhanahu wa ta'ala do t'i fali ati gjunahën. Pra shikoni mërsin e madhe të Allahu subhanahu wa ta'ala që edhe gjemi që i mbulet robit në dorë e ka bo fali e gjunahësh. Dhe në një hadith të cilin e transmeton Ebu Mes'udi radiallahu ta'ala anhu, thot i dashmion sallallahu alaihi wa sallam, ma mi muslimin yusibu fu'edha min maradin fema siwak illa hatta Allahu bihi min sejjaatihi kema e hatta shëgjara e shëgjaru vëra kaha. Nuk e kap një rob musliman një siklet, një smullik, vetëm sa Allahu subhanahu wa ta'ala do t'ja fshi ati gjunahet, do t'ja derdi, do t'ja hudhi gjunahet, ashtu sikur se i bin gjethet pëmës. Sikur se bin gjethet e pëmës në vjesht, ashtu bin edhe gjunahet e robin. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që punët tona të mira na i pranoj. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që punët tona të liga na i fali dhe na i fsheh. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na japin edhe gradat të lartë në gjennet. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që mos dalin nga kjo xhuma vetëm se me gjunahet falme. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala ti moshiroj muslimanët kudo ku janë. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që ti ndihmoj muslimanët kudo ku janë, sidomos në Siri. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që na bashkoj gjithë bashkë kështu në xhennet. Sallallahu alaihi wasallam wa barik ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.